Në palatin e sportit Ramazaniare të qytetit të Durrësit, është zhvilluar nga qendra kulturore e fëmijëve, finalja e festivalit të katërt të ansambleve popullore të shkollës 9 vjeçare të Rrethit. Në këtë veprimtari kanë marrë pjesë 25 ansamble nga shkollat publike dhe jo publike. Kupën e këtij festivali fitoi shkolla 9 vjeçare jo publike Ibrahim Kodra, e cila merrte pjesë për herë të parë në një kompeticion artistik të tillë. Faza finale e festivalit të katërt të ansambleve popullore të shkollës 9 vjeçare në Durrës. Aktiviteti ishte organizuar do shumë bukur në pallatin e sportit. Kjo i dha mundësinë shumë njerëzve ta ndiqnin. Pra unë rrallë e kam parë vitet e fundit pallatin e sportit mbushur si atë ditë. Do mund të qenë brenda mbi 2000 vet. Në njërën nga tribunat ishin të gjithë shkollat, në tribunat tjetër ishin të gjithë të ftuarit, do mund të ndiqnin shfaqjen dhe skena ishte organizuar në qendër të fushës. Festivali katërt i ansambli popullore të shkollës 9 vjeçare të Rrethit të Durrësit pati pjesëmarrje masive dhe cilësore. Kanë marrë pjesë 25 ansamble të shkollave 9 vjeçare të qytetit të Durrësit dhe publike dhe jo publike. Në dy ditë e para të festivalit, jo ditën e shtunë, po ditët kualifikuese, kanë qenë 180 numra artistik, nga cilat 40 këngë, 20 lojra, 20 instrumentistë dhe 100 valle nga treva të ndryshme të Shqipërisë. Arzathos e shkolla Ibrahim Kodra patën këtë finale një përfaqësim dinjitos, duke u nisur nga çmimet e shumta që mori. Dhe ne për herë të parë merrni pjesë në festival. Pjesëmarrja ishte dinjitoze edhe nga numri i pjesëmarrësve. T'ju them që mbi afërsisht 50% e gjithë numrit të nxënësve që kemi, domethënë ishin të aktivizuar në shfaqje. Shkolla kishte në të gjithë gjinit, kishte mori pjesë në valle, në këngë, në vallet e vajzave, në lorja popullore dhe prezantimi ishte i shkëlqyer dhe në kuptimin e rezultateve, domethënë. Po në përfundim, shkolla ishte meritoi kupën për shfaqjen më të mirë të festivalit, që ishte për mua ishte duke qenë se është një rezultat kolektiv, domethënë për gjithë shkollën, për mua është ai më i gëzueshëm dhe arritja më e madhe. Pastaj morëm çmimin e parë për valle popullore të kategorinë e parë, domthonë kategorinë nga klasa e parë deri në klasën e 6. Dhe çmimin e parë për lojra popullore po të kategorisë parë, pra të klasave gjithmonë nga klasa e parë deri në klasën e 5. Kjo shkollë tashmë i ka caktuar vetes objektiva të reja për të pasur një përgatitje gjithvjetore, si dhe për zbulimin dhe inkurajimin e talenteve të reja.